Nora Gjordeni, një prej personave më të komentuar të kohëve të fundit, vjen në 25 përgjigjet e saj në 25 pyetjet në intervistën e parë për mediat kosovare. Sara, mirë se na jemi në 25 pyetjet e privat. Mirë se vini dhe ju në Tiranë. Është kënaqësi me të pas në emisionin tonë. Faleminderit. A je gati me përgjigjet e pyetjeve tona? Shumë gati. Ti e di që unë jam shumë gati gjithmonë. Po mamë Armandja. Hajde fillojmë. Si nis edhe si përfundon një ditë e Sarës kronologjikisht kështu? Përpara bebit ishte shumë ndryshe, kam qenë një person shumë energjik, edhe që e kapja ditën për fyti. Unë jam personi mëngjesit që zgjojmë herët. Mëngjesin e konsumoj gjithmonë në shtëpi, edhe bardhi ti përgatis diçka e ti të rojtë të hajtë pak mëngjes. Më pas, dilja për të mbaruar punët që kisha për të bërë, dreka sigurisht sërish më gjente në shtëpi. Pas dite ose isha me bardhin, ose isha me familjen, gjithmonë duke kaluar kohë bashkë. Ndërsa pas dite vonës e darka mund të na gjendë në ndonjë intervistë të ndryshme apo ndonjë dalje televizive. Tani me bebin që shka është shumë ndryshe, sepse bebi do të flej 4 herë në ditë. Është shumë bebush gjumash. Kam filluar edhe këto aludime ty është që unë është gotë se flej shumë. Po që më ka ndryshuar dita totalisht vetëm për i gjumit ati. Do të flasim për bebin pak më vonë. Fillimisht po du mund dalë tek Sara. Qka është Sara në horoskop? Unë jam një virgjëresh me ascendent binjakët. Jam një rëmuj. A të përshtohet në shajat, po mendoj karakteristikat e horoskopit shumë me karakteristikat e Sarës? Thonë që po, virgjëreshat janë njerëz që nuk para bëjnë kompromise, janë shumë të drejtë për drejtë, s'kanë frikë nga të vërtetat e tyre, janë shumë analitik. Po, besoj se më përshtaten. Kush është Sara Gjordeni në sytë e saj? Edhe atë shohin të tjerët ashtu si që ti jesh vetën tënde? Ka njerëz që nuk më shohin ashtu si që jam, por nuk e vras mendjen sepse them që ndoshta vëmendjen e cilën e kam marrë për momentin, të paktën kam luksin që ta kthej në diçka pozitive ashtu siç unë jam dhe realisht gjërat që bëj. Mendoj në sytë e mi, nuk e di. Për momentin jam një vajzë shumë e fortë. Duke qenë se je shtatë zonë, një bebi që aty mbar gdenë shumë herë me të bosh shumë sensitive. Kur ke qa për herë të fundit edhe cila është arsia? Ua, nuk të ta bestonim se kam qarë për herë të fundit. Dje në darkë. Isha shumë emocionale dhe edhe vetë po qesha me reagimin tim, sepse për para se të flinim, po i tregoja bardit një falë qorapit të bebit. Dhe bardi si qunë që është duj mërë të po i lëviste, po shikon të dhe kështë e marrë vetëm njërën prej tyre, dhe e zgjeron pak më shumë se tjetë. Edhe dhe mos e i prishe. Ishte arsia me idiotë, pëse kam qarë dërëm së ndo me thamë arsia. Se prishi qorapin. A shkoj bardhë mi vini pa qorapat të tjera? Jo, se i kemi marrë shumë, po ato një specifikisht dhe mamë im që tha moja i bebi juaj si kur shdoke qorapet të tjera. Po jo, ato më mërzitën. O bardhë qorapin. E zgjerove qorapin, unë e të thotë. Ndërkohë Bardhi të dashme që është në prapaskene dhe Bardhi! Po bënë me kry që poki është shumë e vërtetë. O shpirë të është njështë i qorape! Sara, në ndërkohë, falim për momenti kur kjo qa, po ajo që ka na interesonive është se cili është momenti që ti e konsideron që është momenti më i lumë të rjetës të nda? Përveç ardhjes të bebit, besoj, se kjo dhjetë ashtë. Kuptohet. Qëto moment që kam kaluar pranë mamit edhe të zestime lunës. Janë përpjekur të ma bëjnë jetën shumë të bukur gjithmonë, kështë qëto moment i kaluar me ato, nuk e di, nuk kam një moment specifik për momentin më të lumëtur. Duke qenë një ftyrë publike, sidomos duke u bë pjesë një formati të tillë që është Big Brother, të bën me u ekspozuar shumë në për media dhe të bën me u ekspozuar jashtëzakonisht shumë edhe për audiencën. Në këtë mënyrë edhe merr komente të ndryshme. A ka ndo një moment që një koment ka bo me undi shumë keq? Nuk ka shumë një koment specifik, por mund t'jenë disa, të cilët e kam shprehur dhe më përpara, më shumë më kanë vrarë
përpara se të sqaroja disa gjëra, komente të cilat kishin lidhje me keshkuptimin mbi familjen time. Ato kanë qenë komente që më kanë mërzitur, sepse unë kam qenë gjithmonë njëri që nuk e kam ndarë jetën time familjare në rrjete kurrë, madje as fytyrat e familjarëve të mi. Njerëzit nuk e din as kë kam mami, as kë kam familje, as një gjë. Dhe nga kjo vajza që nuk janë një njëri familjen, të bëjnë të gjithë si kur ma njithnin pastaj nga me rënje dhe mbalë, për mua ishte diçka e vëmendshme. Të tjerat pastaj pak a shumë i kam pritur nga momenti që janë futur në Big Brother, nuk kam pritur shumë e shumë komente të tjera, po pak a shumë isha e përgatitur. Cilat janë tri gjërat pa të cilat Sara nuk e imagjinon dot jetën e saj? Prapë e përjashtojmë familjen këtu, besoj. E përjashtojmë, sepse shumë e kuptueshme. Pa një pasion, pa një profesion, dhe pa telefonatën e mamit dhe lunës në mëngjes. Dhe kemi rutinë. Sara, çfarë do të bëjë ndryshe po të kthehesh 10 vjet prapa? Ndoshta do isha treguar pak më e rezervuar, sepse shumë njerëz kanë përfituar nga aftësia ime për t'i kthyer përgjigjen çdo pyetje. Nga fakti që nuk kam frikë t'i kthej përgjigjen çdo pyetje. Tash po ndalemi te një temë specifike që po besoj krejt janë bosë si e vesh me dëgju çka po thot Sara për Bardhin. Më thuaj. Nuk e prisa fare këtë. Ma merr mendja. Sara, ti apo Bardhi, cili është duke u marrë ma shumë me vendimet për rregullimin e shtëpisë momentalisht, duke qenë se vetë jeni në këtë procedurë? Bardhi për momentin merr vendime shumë të mëdha se sa arredimi i shtëpisë, me arredimin po merrem unë. Ua, cilat janë ato vendime apo të kthejmë ta pyes Bardhi? Vendime cilat i merr çdo burri i familjes. A është gati dhoma e bebit në ndërkohë që jeni duke përgatitur shtëpinë? Jo, ende. Ne në familjen tonë besojmë akoma disa besëtëpi vogla në lidhje me bebin, kështu që po presim atë momentin e duhur para se të fillojmë të blejmë edhe të kompletojmë gjërat e bebit. Nëse do e pyesnim Sarën 20 vjeçare, a e kishe menduar që në këtë kohë dhe në këtë moment do të bëheshë një mami? Unë e kam pritur edhe më herët, po kam përshtypjen që Zoti kishte një plan që më të priste deri kaq, edhe jam shumë e lumtur që po ja Bardhit një fëmijë. Punë që është një përgjegjësi shumë e madhe dhe përvojat e jashtëzakonshme lojnë me kuptu që është një përgjegjësi shumë e madhe me u bë mami. Apo ta shton përgjegjësinë edhe brengën të qenurit mami, apo qështin me mendu që shka mi adalë, që ka ka me bo kur bebat vjen në jetë? Ajo është frika ime më e madhe, nëse kam një frikë për këtë eksperiencë, është vetëm frika, a do jem unë mami perfekt për bebin? A do të siguroj unë ati, apo asa është do gjë që aji apo ajo do ketë nevojë? Kjo është frika më e madhe, besoj që është një merak që çdo nënë ka për pare se bebi vinë në jetë, po mi keshat e mija edhe gra dhe vajzat cilat nuk i njofë dhe duat i falenderoja, në gjithë kohës duke më shkruar, duke më thënë mëski merak, që s'ka dhe shkoj mirë, kështu kemi të ne dhe ne, këtë mëra kemi pasur dhe ne. Shqipa. Shpresoj, po besoj me kohën shkon gjithka dhe rekuvohet. Po më interesonë cila është një kërkesë e jotja që e ki kështu publikisht ndaj Bardhit, në momentin kur do t'in bebi? Në momentin që... Të lutem, më së thuaj që babi e do më shumë se mami. Dhe mos ma merë shumë me vete në përkoncert dhe ma le dhe mua. Bardhi duke që do jetë shumë i dhe në basë fëmijës. Ka malë mos merë shumë më te përkoaj me bebi të zaunë. Vesi më i keqë dhe më i mirë i partnerit në sytë tu. Vesi keqë është pak i rëmushëm në shtëpi, me thëmë të drejtën. Vesi më i mirë ruan qëtësi në qëfar dëlloj situate. Mua më duhet kjo që ju e dini. Sara, a do të shohim do një herë në do një klip të Bardhit? Bardhi është këtu, pyete. Pezojnë që Bardhi po thot po të fëtonë. Bëj një shenjë, Bardhi. A e pranon? Bardhi është këtu. Kështu që kush e di që ka ka me në ardhë në tutje, po besoj unë, po thomë lirisht, kështu se si dhjet juve. Sara, do asma kur do të bëtë? Si e planifikoni ditën ma të rëndësishme të tuajen?
Ai di, njerëzit na pyesin kaq shumë për këtë, po ne në fakt kemi folur vetëm një apo dy herë, ndoshta sepse kemi mendjen e ndarë që derisa të lindi bebi nuk kemi se si e bëjmë, se bardhi nuk do absolutisht në asnjë mënyrë që unë të mundohem dhe të jem shumë e qetë. Të gjithë e dim që gratë në momentin që kanë dasmën stërmendohen shumë dhe bardhi nuk do të më japë këtë stres për momentin, më shumë mundësi do kemi atë dasmën që vjen bebushit të na sjellë unazat. Do ishte një gjë shumë e bukur. Në të ardhmen e afërt nuk e di, por mendoj se edhe shumë larg nuk do jetë. Jo për çdo, po nuk e le të jetë shumë larg. A mundet me kohë njëra edhe për arsyeve që Sara mundet në një farë forme me u friksu prej syrit të keq? Me thënë të drejtën, në rast se do kisha frikë nga syri i keq, nuk do kisha ndarë shumë gjërat bukura që po ndodhin në jetën time. Thjesht e dim që s'mund të ndodhi tani për shkak të bebit, edhe nuk e kemi diskutuar më. Kështu që na bjerë me prit pak, por gjithsesi kemi me pas fatin me pa. Po sigurisht. Big Brother në ndërkohë, një ashtu një situatë edhe një vend që të bashkoj me Bardhin. Mu që ka po më intereson është se është eksperiencë pozitive apo negative Big Brother në kujtimet e Sarës pas 10 vitësh. Unë ndryshoj këndvështrimet e mia mbi eksperiencat që përjetoj thuajse çdo vit, sepse çdo vit rritem dhe çdo vit i kuptoj ndryshe. Për momentin sigurisht e pozitive jam mbizotron. A ka pasur momente që nuk jam ndier mirë, sigurisht. Po besoj se mbas 10 viteve do jem pjekur aq shumë edhe këto fëmijët që po na vinë jetë do na bëjnë këto eksperienca të tjera të duken kaq të vogla dhe minimale, sa që kur ta shoh atë fëmijën duke bredhë nëpër shtëpi do them, "Oh, ja ka vlejtur, do futesha prapë." Jam shumë e sigurt. Kush janë planet e Sarës mas 10 viteve kështu të ardhshme? Me shumë mundësi do jem aktive në profesionin tim, që është juristë e bankash dhe korporatash, ose mund të kem një zyrën time ligjore. Unë kam qenë studente shumë e mirë, edhe ndonjëherë më duket sikur jam duke hedhur dëm atë profesionin tim sepse jam marrë me televizionin. Kështu që e shoh në profesionin tim aktive. Mendoj një beb tjetër pse jo. Edhe sigurisht. Ai ke një numër të saktuar të bebave që ti dëshirojmë pas në të ardhmen? Apo do ta tregojmë se dy në të njëjtën kohë sa beba duam? Ua, familje e madhe. Do donim shumë, do donim shumë të kishim deri në 4 fëmijë, po sot na jap Zoti. Nuk jemi të lumtur edhe sikur vetëm një të kemi, mjafton të jetë i shëndetshëm. Kur të vjen bebi, gjërat ndryshojnë. Po momentalisht, kush janë tre gjërat që Sara i mban gjithmonë në çantë? Këto ilaçet e alergjisë. Çelësat e makinës edhe një karikues. Do të them këto janë këto të treja kam gjithmonë. Un jam ai personi që nuk më fiket telefoni kurse e kam karikuesin gjithmonë brenda në chat. Cila pyetje që është të bëu momentalisht e di që ka shumë prej tyre sidomos tema e shtatë zanisë. Ka marrë një vëmendje të jashtëzakonshme. Cila prej këtyre pyetjeve është të lodh? Sa muaj që je? Sa muaj që je në ndërkohë? E, jo, e dikush është kesh kuptimi më i madh që shqiptarët akoma kanë një problem shumë të madh me përllogaritjen e javëve të shtatzanis. Dhe momentin që ti u thua, e, jam 3 muajshe, po ti para 3 muajsh kishe në Big. Hyni, googloni si llogaritet. Unë për momentin jam, kam për 3 muajshe dje. Dhe bebi pritet të lindi në mes të dhjetorit, për ata që janë kurioz, ju lutem mos përshkruani më, flini gjumë rehat, ja ju a thash. Po kjo është pyetja që më ka lodhur më shumë. Sa muaj që je, se duke si kur je më shumë? Qitë pyetja nuk e kam një që ta ka bo dikush dëri tash, kështu që po besoj që... Hajde një. Aqë sa për sa muaj janë kurioz edhe për këtë. Cila është tradita e kumanovës që t'kalon mas shumë t'i përshtypje dëri tash? Ua, çfarë pyetje më ke bërë? Traditë specifike... Shiko, unë në Kumanov kam shkuar 3 herë dhe ato 3 herë ne nuk kemi ndejtur shumë. Por, një gjë që më ka pëlqyer dhe më ka bërë shumë përshtypje ka qenë që kur unë kam shkuar herën e dytë, të gjithë të afërmit e bardhit ishin shumë kurios për të parë nusen. Edhe kanë ardhur të gjithë dhe të gjithë kishën të njëjtën fund. Kur Sara? Domethënë mikpritja ishte tjetër nivel, se ne nga anët tona jemi pak më serioz kur shkojmë takojmë nusen nëse dëndrin për të parë, ata ishin krahapur, qesh,
Muhabet sikur njiheshin prej 10 vitesh, kështu që mikpritja më ka bërë jashtëzakonisht shumë përshtypje. Te na lihet se si janë serioz, mirë po nucat e kanë kështu traditë me ishti ka paketë të hyzmat me bu. Që shëndrove sa i përket kësaj pjese? Mami Bardit ishte fantastike, vetëm herën e parë që unë kam shkuar që ishte pak pa qef, edhe që shihja që afërdita ishte që i qëndronte shumë, motra e Bardit qëndronte shumë afër, nuk më kanë lënë, ashtë gje keshë, kjo nëse e them, nuk më kanë lënë të prek asë gjë me torë. Jo, mos të qo. Por ndryshe, si shtoni ju, kanë vënë re që i shërbej shumë Bardit. Dhe një ndër gjërat e tyre të preferuara është që unë i përgatis ushqimet e ndryshme për çdo vakt, për çdo ditë. Vdesin. Nuse e mirë, me vjetëshe. Në kuzhinë të pak të njam. Sara, qka do të doje që bebi të kështë të tëndën edhe qka të Bardit? Ti ishte shumë luftarak si unë. Zëti ishte shumë i duruar si Bardi. Të kishte sytë të Bardit edhe oratorin time. Okej. Okay. Urojmë që bebi të vi me të gjithat mirat Felimin në botë, edhe nuk dyshoj që ka me doa një bebi fantastik. Gjo dhe mami. Duke ju pas parasysh juve dyve. Po e thamë kjo se të ardhëm të pyetja e fundit, edhe pyetja e fundit është nga 24 pyetjet e mësi për me që ti bëra deri tani, cilën s'kishe pas e më ta bo? Po ti po pyet dikë që nuk lë pyetje pa përgjigje. Asë një, unë erdha me dëshirën më të madhe dhe u knaqa shumë, edhe shumë faleminderit për pyetjet, unë i gjeta shumë të bukura edhe shumë të veçanta, se përgjithsisht kam të njëjtat pyetje në emisione, kështu që jo asnjërin, të gjitha ishin shumë të bukura. Faleminderit ty, knaqësia ishte jona më të pas, edhe urojmë që herën tjetër... Edhe ne të falenderojmë ty. Ju falenderoj dhe ju dua. Urojmë që herën tjetër kemi me pas një intervistë bashkë me bebin edhe bashkë me Bardin si familje, kështu pse jo. Faleminderit.